الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله يمي نسرين درسه رث شيave apo rafidive sonte është data 5 Xhumadul Ula 1414 sipas hijretit që korrespondon me 12 janar 2019 kemi sqaruar në derset e kaluara origjinën e shiave termet çfarë do thot shia çfarë do thot rafidi Ar-Reja, El-Beda, gjitha këto e kemi sqaruar, kemi arrit tek cili është besimi i rafiditve, apo shiave, në cilësit e Allahut subhanehu wa ta'ala. Rafiditët jenë të parët që kanë folur për antropomorfizm. Qka është antropomorfizm nëse ju pyet dikush? Me formësu mi dhën, Allahut azzavajal form trup. Kjo quhet antropomorfizëm. Dhe këta janë të parët prej shijave të cilët e kanë përhap këtë bindje. Thot Shekhul Islam ibn Temje, ata që u thoqen këtë grup nga rafiditët janë Hisham ibn Hakem, i cek me emna. Thot Hisham bin Salim Gjewaliki, Yunus bin Abdurrahman Kumi edhe Ebu Gjafer Ahwel. Të gjithë këta janë prej djetarëve të mdhej të ithna asheridve. Ithna asher, në gjuhën arabe është 12, 12 imamët. Keni ndëgjua, apo që thejnë 12 imamët. Më pastaj thot çka, më pastaj kanë dalë thot kanë kaluar në Gjehmije edhe në Muatile. Para se më dalë të Gjehmijet pesharën çështjen e ithna asherive. Imami i parë thënë shijat është Aliu radiallahu anhu dhe imami i 12 i fundit që është i fshihur si pas tyre, është Muhammed ibn Hasan Askeri, që ajo do të vjenë para kiametit. Më thoni, i pari është Aliu radhiyallahu anhu, dhe i dyti është Muhammed ibn Hasan Askeri. Është imam i pretenduar i tyre që do të shfaqet, që jenë në pritje e sipër. Se kur do të del, Allahu alem, si pas tyre. Përënditëm 12 imamet të cilët i kanë shijat, thot imami parë është Ali ibn Ebu Talib, Hazreti Alia, radiallahu anhu. I dyti është Hasan ibn Ali, i treti është Husein ibn Ali, Ali ibn Husein, Muhammed bin Ali ibn Husein Bakir, Jafir bin Muhammed ibn Husein, Ebu Abdullah Sadik, Musa bin Jafir Kadhim, Ali bin Musa, Muhammed bin El Gjawat, nënt, dheqi Ali bin Muhammed Hadi, nimdheqi Hasan bin Ali Askeri, edhe i 12-ti, si që thamë, është Muhammed ibn Hasan Askeri i fshehur edhe i imaginuar. Ka hupt, kur të del, Allah e den, si pas tynve. Më thonë, këta ishen i thna asheritet. Homeini, keni ndëgju për Homeinin, thot ka supozuar se ky grup i përmban diku 200 milion, si pas Homeini, diku 200 milion janë shia, apo imami. Pasi si pas tyre, ky grup kanë qenë pejgamberi s.a.s. Ali ibn Ebu Talib dhe Hatija, kur pejgamberi s.a.s. e filloj davetin e ti, prej zeros filloj me shiizm, si pas këtyre, edhe si pas Homeinit. Është caktuar imamati i tyre, si pas bindjes i tyre me tekst nga pejgamberi s.a.s. dhe çdo njëri prej tyre cakton trashëgimtarin e ti me testament. Si pas këtyre me testament e trashëgon, dhe të thot fronin, e trashëgon hilafetin. Dhe si që tham i pari është Aliu radhiyallahu anhu, ndërsa i fundit është Muhammed ibn Hasan Askeri. Pas çështje se ithna asherive, si që tham, këta kanë devijuar dhe janë bërë gjehmi, dhe Muatile, po çka janë gjehmit? Gjehmit i kanë mohuar cilësitë Allahut azza wa xal dhe kanë pasur probleme në definicionin e imamit, imanit, besimit. Po ashtu Muatile çka janë? Muatile janë një grup të cilët i komentojnë cilësitë Allahut azza wa xal sipas kokave të tyre. Nuk ndalen tek tekstet, i komentojnë si pas kokave të tyre me pretendimin që mos mi përngjasu cilësive të njerëzve
apo emrave të njerëzve, dhe më thonë, mos mi përngjasu kinë se Allahun me krijesat, atër kanë orë në fund edhe i kanë mohu. Këta janë muatilet. Dhe më thonë, në këto grupe kanë rënë shiat, rafidit, në gjehmi edhe në muatile. Gjehmi i parë, kush është? Më thonë, për i ti që ka rjedhë emni gjehmive, është Gjehm ibn Safuan, nga Horosani, është paraqitur në vitin 102, është edhe nga Gjebrit, dhe i pari cili shpiku i den se Kurani është i krijuar. Kurani është i krijuar, ndërsa ne e dim që Kurani nuk është i krijuar, është fjala Allahut Azza wa Jall. Dhe Allahu i foli Musait a.s. me fjalë. Si qyshtek, ne nuk futemi. Thjesht i ka fol, ndërsa këta e kanë mohuar se Allahu ka fol. Dhe kanë thonë që Kurani nuk është fjale Allahut, por se është krijesa Allahut Azza wa Jall. Ndërsa dietarët çfarë kanë thonë për të tillët, qëllimi i Mu'tazilve është që me fut logjikën para argumentit. Nëse e marrim e lëm thjesht hadbre, është thjesht, është krijesa Allahut, çfarë po bëni tragjike çat shumë. Krijesa Allahut. Ajo krijesë ti krijesë u krypuna. Çfarë do të thonë kjo? Jo, është çështje shumë e rrezikshme. Pse është çështje e rrezikshme? Sepse njëherë fillon të thotë është krijesa Allahut, e pranon. Të pyet pastaj gjeneron çështja. Edhe të pyet të thotë njeri, cilë është krijesa më e përsosur në fytyrë tokës vllazni? Njeri është krijesa më e përsosur. Krijes njeria, njeriu, krijes Kurani, atër cilës krijes i pëtë përparsi? Ajo krijes që është ma përsosër. Anda i pëtë krijesës njeri përparsi para Kurani dhe Kurani bjerë poshtë. Qërë rezikun? A ve vredi? Këtë rezik shmëri djetarët tanë e kanë vrejtë. Edhe kanë luftu këto bindje dhe tëtë mi ndalu apo kanë paralemru kundër këtyre bindjeve. Qëndrimi e hlisuritin dhe e Kuranit është fjallë Allahot apo është e kryuar, kjo qështje ndërlidhet me pranimin apo mos pranimin e cilësisë të folurit, kelam për Allahun Azza wa Jall. Ndërsa, ga kjo pipamja, ata pretendojnë, që thonë se Kurani është i kryuar, se Allahu nuk flet, por është përmendur të folurit e ti në form alegorike. Form metaforike. Kështu e kanë. Form metaforike është përmendur, apo? Duke e mohuar cilësin e të folurit të Allahut Azza wa Jall. Ndërsa Allahu Azza wa Jall, çfarë ka thonë? Hatta jesma kelam Allah. Ti thot strehoje në mënyrë që ti dëgjoj fjalët e Allahut. Taube 6. Hatta derisa jesma ta dëgjoj kelam Allah. Ta dëgjoj kelam, fjalën e Allahut. Strehoje, thot ato, dhe ta dëgjoj fjalën e Allahut. Allah po thot fjalë Allahut. Çe po të çon shejtani ty me mohu që është fjalë Allahut Azza wa Jall. Çe po të çon shejtani me thon që është alegori kjo, metafori. Është fjalë Allahut. Ti nëse thu që Kurani është i krijuar, kanë rënë dakord ulemaja e ehli sunnetit që është kufër i madh dhe të nxjerr nga feja. Është kufër i madh. Më thonë çështja është shumë e rrezikshme. Ata po ashtu e mohojnë edhe zbritjen e Allahut Azza wa Jall. Ekziston, ka cilësi Allahu Azza wa Jall që zbret. Pe dini hadithin pjesën e tretë notës që zbret? Si zbret? Bila kejf, nuk e dim ne si zbret. Thonë se Kurani është i kryuar, që shë thamë, e mohojnë shikimin Allahut në ahiret. Thonë që nuk mundi me shiku Allahut në ahiret. Thot në librin Bihar el Anwar, thuhet se është pyetur Ebu Abdullah Jafer Sadik, a do të shihet Allahu në ditën e gjykimit? Ja kthen ai shpërgjigjur i pastër dhe i lartë është Allahu nga kjo. Thot syri nuk sheh përveç sende që kanë ngjyrë formë, e Allahu është krijuesi i ngjyrave dhe formave. Çfarë përgjigje? Po, në këtë botë nuk shihet Allahu Azza wa Jall. Nuk janë të krijuara syt për ta parë Allahun Azza wa Jall. Por se në botën tjetër do ta shohim Allahun Azza wa Jall. Tani do të shtjellojmë ajetet edhe hadithet për shikimin e Allahut Azza wa Jall në ditën e
gjykimit. Ma dje thonë, nëse dikush ja përshkruan Allahut disa cilësi, si të parët e ti në ditën e gjykimit, a i gjykot si dezertor apo murtedi thuot ati. Kush thot se Allahut ne mujmë me shikun ditën e gjykimit si pas shijave, si pas këtëre, thot a i gjykot si murted si dezertor i fes, si dales i fes. Më thonë bëhet kafir si pas bindjeve të shijave. Sikur që përmendet nga dietari i tyre Gjafer Nexhefi në librin Keshfu el-Githa në faqe 407, ne dim se të parët Allah ditën e gjykimit, pa kur far dyshimi është e vërtet, thot Allahu Azza wa Jall, wujuhu yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira. Nadhira e para, nadhira e dyta, thot atë ditë do të ketë fytyra të shkëlqyera që e shohin, thot, Zotin e tyre. Atë dit do të ketë fytyra të shkëlqyre dhe të gëzuara, që Zotin e tyre e shikojnë. E shikojnë, suratul Qiyama, ajeti 22-23. Ndërsa në sunnetin e kemi hadithin e pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam, nga Xherir ibn Abdullah Bejeli, cili thot, ishim ulur me pejgamberin, sallallahu alaihi wasallam, dhe shikoj hënën Muhamedi, alaihi salam. Dhe tha, ju do të shihni, e shikoj honën 14. Qysh është hona 14 vlazni? Oshte plot. Oshte plot. Qfar tha? Thot, ju do të shihni Zotin tuaj qartë. Qartë do të shihni. Sikur që e shihni këtë hënë, pa u shtyrë, thot, e ungucën e me zveti në të parët e saj, e transmeton hadithin Buhariu dhe Muslimi. Dhe më thënë, njërë të qartë, qysh peshet një tash honën, që ashtu, jo si hona që është Allah, por se, po ta krahason, po ta bën kios, Muhamedi a.s. me ta thjeshtësu, me të thonë që ka qartë ki me pati Allah në zëvëgjel. Si që peshe, hënën. Ndërsa, këta qëfar po thonë? Po thonë që është kufër apo dalje nga feja kushtot që ka me pa Allah në zëvëgjel. Ajeti, hadithi, hadithi po ta së sharon ajetin. Që ki me pa Allahu në Azza wa Jall. Apo që shtuhet me një transmetim tjetër që Allah Azza wa Jall ka me ikë perdën. Edhe kanë me pa krijesat Allah Azza wa Jall. Dhe kjo është knatësia më e madhe kur robi është Allahun Teala, krijuesin e vet. Ai i cili na ka kriju neve. Pikë tjetër është, cila është bindja e rafiditëve ndaj Kur'anit që është prezant, që është në duart tona. Rafiditët të cilët në kohën tonë quhen Shia, thonë se Kur'ani që gjendet në mesin e muslimanëve është i mangët. Nuk është ky Kur'an që është zbritur Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe këta bien ndesh me ajetin Kur'anor në direkte. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Ne zbritëm Kur'anin, dhikrin dhe gjithsesi jemi ruajtës të ti. Thot janë shtuar në të dhe hequr nga i shumica e djetarve të tyre të shiitve, mendojnë se nuk Kur'an janë bërë thot ndryshime, si kur përmendet nga Nuri Tabersi, djetari shiave, Mohamed bin Jakub Kulejni thot në Usul el Kafi, një prej librave të mdhaje të shiave, në kapitullin nuk e kam bledhur askush Kur'anin komplet për vetë se imamet, nga Gjabiri cili thot, e kam dëgjuar Ebu Gjaferin duke thënë, ai cili thot se e kam bledhur Kur'anin komplet, ai është thot gënjeshtar. Allahu Akbar. Ai cili thot se Kur'ani është kompletu, e ka komplet, ai thot është gënjeshtar, është rëndzan është. Kështu thonë shiat. Sa do që shiitët paraqiten, apo distancon nga djetarët e tyre në mënyrë indirekte, apo në mënyrë direkte, me anë të tukjes, argumentet, fjalet e djetarëve jënë në librat e tyre. Sepse ata kanë vllazje dhe tukjen. Kur t'ju thuti, në filon librin, filon djetari, e ka këtë bindje, t'ja pason këto, a i me zemre pason këto, para t'i e shfaqet thot jo se pasejnë ato. Gabim është ajo. Kjo është tukje. Një fak. Thuj tukje, qka dushtujnë? Klopa një fak, muna fi klëk është kja. Sa hinë në mesin e muslimanve, edhe qëfar bënë? Tren.
Thot diçka tjetër që nuk beson. Beson diçka tjetër në të sa realisht vepron diçka tjetër. Këta jenë më të rrezikshëm. Këta jenë më të rrezikshëm. Ku si mi kuptu këta të tillët? Kur të rrajnë para syve. Thot jo nuk i besojnë kësaj. Andaj ti gjykon mbas fjalëve që e thot ai. Sipas tërë kësaj rezulton se ekzistojnë dy kurona sipas tyre. Njëri është i njohur, tjetri është special. Njëri është i njohur që kjo që është ioni, e tjetri koka special. Dhe i fshihur, e në të cilën është sure wilaje. Është një sure wilaje. Sipas shitve Rafidi, është hequr nga Kur'ani, sipas shijave, është hequr nga Kur'ani, një ajet dhe aja jeti është, وَجَعَلْنَا عَلِيًّا سِحْرَقْ E Aliun e kemi bërë dhëndër të ndin. Këto e pas kanik, muslimat. Sipas shijave. Sipas shijave e pas kanik. Dhe kur t'ju transmeton këto thënje të tyre, të dietarve të tyre, këta me tukje mundohen mi mbështjell gjërat dhe mu fut mesin e muslimanve, ndërsa tukje në aspektin etimologjik nga gjuha arabe është vërejtja apo kujdes. Nëse përkthehet bukfalisht, ka të bëjë me vërejtja apo kujdes, ndërsa në botë kuptimin e shijetve është paraqitja e personit haptas të kundërt në asaj që e përmban brenda fshet. Dhe tukja është bazë e fesë së tyre, së akidës së tyre. Tukje tek shitët ka një pozitë të lartë e trajtim të veçantë, sa që llogarizohet sipas bindjes së tyre prej bazave të fesë, pra nuk lejohet mu largu në asnjë moment prej kësaj bindje. A ki tukje? Ti je tamam. Thot, për ta treguar rëndësinë e tukjes tek shitët, por i përmendim disa shembuj. Tri shembuj. E para, tukja është bazë e fesë. Ai që nuk e pranon ato s'ka fe, thot. Tukja, rëna, është bazë e fesë të ta. Kush nuk e pranon këta? Ai thot s'ka fe. E dyta, besim në tukje, është, besimi në tukje është krenari e fesë, thot. Ndërsa shpallja publikimi është nënçmim i fesë. Kush e le tukjen është njësoj si kur që e le aj namazin, vlazni. Kush e le tukjen është si kur me lon namazin. Tash, cili është dhe e fundit për sonte, cili është besimi i rafiditve në sahabet e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Qudira me dëgju. Qudira me dëgju për sahabet e Muhammedit a.s. Se qëfar ka thonë e qëfar kanë komentu. Edhe ka prej njerëzve që halo, pretendojnë, mendojnë, hidhin metoda ndryshme mu bashku me shijat. Qysh me mu bashku me shijat? Për të jasmi shush devijimet që jenë sa malet e. Besimi rafiditve ndërtot në sharjen, fyrjen dhe nxjerrjen e sahabeve radiallahu anhum nga feja. I nxjerrin sahabët e pejgamberit sa sa nga feja. Kulejni e cek në furu el kafi nga Gjaferi a.s. Të gjithë njerëzit thot janë dezertor pas vdekjes së Muhamedit a.s. Gjithë sahabët kanë dalë pi fis përveç tri sahabëve. Kush janë ata? Në njo thot Miqdad bin Eswed, Ebu Dherr el Ghaffari edhe Salman el Farisi. Farisi. Persi. Dhe më thonë vetëm tri sahabi pas kanë mit në islam. Këtë pas kanë dezertu nga feja. Allahu Akbar. Këtë pas kanë dezertu. Allah zë vëgjel kote pas ka përmend radiallahu anhu vë radu an. Kote Muhammedi a.s. ka thonë mësë ishani shok të mi. Kote ka transmitime për sahabet e pejgamberit sallallahu a.s. Ti po që është atë përbëjsh të këfir krejtë sahabet. E nëse krejtë sahabet, nëse krejtë sahabet ti përbën të këfir, kush ka me ta transmitu të fin? E nëse ata sahabi që kanë shkryt Kur'anin përbën të këfir, po ku hadithi pejgamberit a.s. ata sahabi, a ka thonë Muhammedi a.s. ata sahabi që kanë marë pjesë në luftën e Bedrit, ata jënë të falur, thëtë. Ku be qënë këtë të hadithi? E tipi bën të këfir, tipi bën qafira. Edhe halo, ka njerë që ju thonë, vlëzrit ton shia. Ka njerë që ju thonë, jo, kjo është historike.
Kjo është punë qeverie. Këta si janë arab, këta janë pers. O, së të më interesu mu, puna arab pers. Mua të më interesu, besimi, akidi atyre. Me gjithësi e përmend në Hakkel Jekin, se i ka thënë Ali bin Husejnit një shërptori ti, e drejta ime ndajte është shërbimi. Më trego për Ebu Bekrin dhe Omerin. Ja këthen edhe i thot, ata të dyën kjafira. Edhe kush i livdon ata, edhe ata jën kjafira. Ata të dyën kjafira. Edhe kush i livdon ata të dyt, edhe këtu zinxhirin të kvire dhe të këta shkon të kvire. Edhe këta bon kjafira. Këto e gjente Hak el Jekin Mejlisi faqe 522. Këtu duhet merret parasysh se Ali ibn Husein dhe Ehlu Bejti janë të pastër dhe larg nga tërë këto që u shpifën atyre rafiditët. Në tefsirën e Kumit, Kumi ka një lloj tefsiri rreth fjalëve të Allahut Azza wa Jall, që është çfarë komentimi kanë bërë surës, ajetet kuranor. Thotë e ndalon nga imoraliteti, nga e neveritura dhe dhuna. Këtë ajet, suratul Nahl ajeti 90. Imoraliteti, neveritura dhe dhuna. Çka kanë thonë? Imoraliteti al-fahsha është Ebu Bekri, thotë. E dyta, neveritura, el munker, e keqja, është Omeri, thot. Ndërsa, thot, dhuna, el bagju, është Othmani, thot. Shtu pa thot, Kumi. Për shokt më të ngusht pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam. Ku Muhamedi alaihi wasallam transmetohet, ka hi Muhamedi alaihi wasallam, Ebu Bekri dhe Omeri. Doli Muhamedi alaihi wasallam, Ebu Bekri dhe Omeri. Dhe gjithë këto argumente që i kemi dhe prap ti qohësh edhe i bënd të kfir edhe ti tjetri që i thu vetit ahlisun me wal gjema thot mos fol kundra tyre mos paralemro kundra tyre pa ki gjelozite për fejnë Allah të zëgjel a ki gjelozite për Kur'anin për fjallën Allah të zëgjel. A ki gjeloziti për transmetust e fjalve të Allah dhe të fjalve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ata e në sahabet? A ki gjeloziti për nonën e besimtarve? Ti, s'ki gjelozi për feja. Nonën të dhe me të shajt, shokin të dhe me të shajt ma të dashën, jenë gjenje me bosh dhe gjë. E kë, shok të Muhammedit a.s. Nonën e besimtarve, po të shajnë dhe ti akoma po vazhdanë. Akoma po vazhdon me i lavdru, kërkur së pëtë thët mi kërcnu, kërkur së pëtë thët në dhunë me shkaktu. Se me zispresin njerëzit, te tash po foli shto, pindzisish njerëzit, ja, s'pindzisim. Pindzisim njerëzit, mos mi pasu, me thonë se gabim e kanë, edhe kaq, edhe kemi drejt, me thonë. Kërkur së nëllë, me thonë, që gabim e kanë. Në librën e tyre Miftavel Gjinan thot, o Zot thot, kem shirë ndaj Muhammedit dhe familje së ti. Mallkoi thot, dy idhujt e kurejshitve. Dy tiranet, dy shejtanet e tyre dhe dy bijat e tyre. Kush pe thot? Këto pe thot, në librën e tyre Miftavel Gjinan, librën e shijave. Kush janë këta? Me këtë kanë për qëllim Ebu Bekrin, Omerin, Aishën, dhe Hafsën. Qëto? Këto e në libet e shijave. Qështë e kom, dhe më thonë në dirësën e kalumë, qështë thash, që autori libret, Abdullah bin Muhammed, e ka cituar një fjallë të djetarë, e ka në thonë, të gjykoj ty o shiit, me fjallet e ti, me fjallet e juaja. Me fjallet tuaja. Dhe kjo është drejtësia e ahlisun në uel gjema. A i ki po, ata të cilët i kundështenë pasus të synetit, nuk i kundështenë në argumente. Po veç folin, mirë përgjës me folin. Mi po ku ti thu, ku a kundështimin da e Allah dhe pejgamberit a risatë zonë, zdin me të kundështu. Fale vla, fale argumentin, ku më gabu? Apo ku ka gabu e lisyneti? Apo ku ka gabu një djetar e lisyneti? Apo ku është? Tregoje, mës argumenton në hava. Na pi transmitojmë fjalët e vetë shijave, librat e tyne, në referencë me faqe me të gjitha.
që nuk ka nevoj mi kundështu me ajete dhe hadithe heq. Se në qarta për muslimat. Piqun tiran, piqun shejtan, piqun që pëtën ti. Në ditën e ashureve, halako, në ditën e ashureve, adi që ka bëjnë ashuret, të dini që i mshajnë shijat. E marrin një qen, e emërtojnë me emrin Omer. Marrin një qen, edhe e emërtojnë me emrin Omer. Pastaj i vërsulen duke i goditur me kamxhik apo me shkop të ndryshëm, edhe i gjujnë me gur deri sa të ngordh. Si i natë që kanë ndaj Omerit radiallahu anhu. E marrin qenin, e emërtojnë Omer, e godosin, e mbysin, me bo kios me Omerin radiallahu anhu. Pastaj e marrin një edh dhe një qenç të sapo lindur, e emërtojnë me emrin Aisha. Fillojnë t'ja heqin qimet, pastaj i vërsulen duke e goditur me këpuc, deri sa të ngordh, që të enë shijat. E ti, vlajem, që je prej që pithu vitit prej synive, shko bashkëpuna me ta. Shko luftoj vlaznit e ahli synetit, që ti dojnë sahabet, ti dojnë gratë e pejgamberit alayhis salam, vetëm disa çështje që nuk përputhesh në fik, quhet dhe luftoj që ata, e leje ata shijat, që ti luftojnë sahabet e pejgamberit alayhis salam, ta luftojnë nonën e besimtarve, e ti miru me pasus të synetit. Po ashtu ata e festojnë edhe ditën në të cilën u vra Omer Faruki, bin Hattab, Hazreti Omeri, ndërsa vrasësin e ti Ebu Lulu me gjusi, që e i thëjnë, hero i fisë. Ebu Lulu ka kumpa në për video apo në për foto, që ja kanë bo, përmendore ja kanë bo, me lula me të lë farsane, Ebu Lulus, el me gjusi, zjarputistit, që e kanë bytë Omerin. Këta jënë, shijat, rafidi. Shiko vla musliman sa i kesh dhe ziliqar është këj grup, i larguar nga feja. Qëfar thonë për më të mirët e njerëzimit pas pejgamberve alejhi salam, të cilit i ka lavdruar Allah dhe i dërguar i ti, dhe i tër ummeti janë të pajtimit për drejtsin dhe vlerën e tyre, sa dhe historia ngjarët dhe gjërat e njohura, do mos dhe shmërisht dëshmuan për mirësin, kontributin dhe angazhimin e tyre në islam deri në takimin e radhës, cilat janë pikat e përngjasimit në mes të qifutve dhe shijave rafidi. Subhanike Allahume wa bihamdik, e shhadu an la ilaha illa ent, estaghfiruke wa etubu ilek, Allahu ju shpërbleft.